zyrtare, jo vetëm këto lloj financimesh, edhe financimet që parashikon vetë ligji për partitë politike që janë mbi 100.000 lekë të reja, le të flasim ose mbi 1 milion lekë, patjetër që kanë edhe intestatarë, ka personi që i ka dorëzuar ato para. Sigurisht mbas çdo aktiviteti u bë tashmë shumë kohë me vendim kryesie. Ne kemi pasqyruar absolutisht brenda 24 orëve, ashtu siç e kemi kërkuar në propozimet tona për reformën zgjedhore, kemi pasqyruar çfarë aktiviteti është zhvilluar, se nga kanë ardhur ato fonde, sigurisht jo vetëm Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, por çdo person i interesuar ka absolutisht akses në këto fonde për mënyrën se ku janë gjetur edhe se si janë shpenzuar. Sigur partitë politike, sigur partitë politike në Shqipëri ka nivele të ndryshme. Unë personalisht si deputet e Lvizjes Socialiste për Integrim paguaj 5000 lekë në muaj. Është me vendim kryesi. 5000 lekë të reja? Po. 5000 lekë të reja. 6000 e kemi. Është në raport, është gjithmonë në raport me ta. Sigurisht që po. Sigurisht që po ti gorë ke paguar kur ke qenë pse? Unë asnjë. Unë s'kam qenë ta për ti. Jo, jo, ke paguar. Unë s'kam qenë ta për ti. Ke paguar. Po po thosha që një pjesë e asaj që ne kemi propozuar pak në këto është që financimi i partive politike sigurisht duhet të kontrollohet nga KQZ. Në momentin që këto të ardhura nuk justifikohen, atëherë le të ketë një gjob, çka më saktë një dënim kundrejt kësaj. Gjob ka dënim, po funksionon. Një gjob janë është ndjekje penale. Në momentin që ndjekje penale. Jo, në momentin që mos deklarimi i këtyre brenda 24 orëve po flas. Po flas për propozimin që vetë Lvizja Socialiste për Integrim ka propozuar për reformën zgjedhore. Një sekond, pra të lutem. Po, dhe në momentin që kjo vepër përsëritet, atëherë le të kemi ndëshkim penal. Po. Pra le të konsiderohet vepër penale dhe të ketë edhe ndëshkim penal, jo vetëm ndëshkim me gjom. A ti vetëm shkuën janë, nuk shkuën me ardhmë, nuk dalin kota, jo me bën festë. Janë. Po, çfarë ka jashtë? Nuk bësh konvent. Po, të gjithë ka dorë si shqiptiana ato vetë kota. O ta bëj un llogari shumë mirë zotri se sa kushtuar, sa ka kushtuar kambi i Verorit. Sa kushtuar me shpenzime, sa kushtuar një eventi i tillë. Ka një kosto të caktuar për person në varësi. Ai paguajnë person që shkojnë. Jo, më jo. Mos më ndërprit të lutem. Se merresh me këtë merrem me. Po më do merrem, nuk ka asnjë problem. Jo, duket çudi, orti se i dash me Bosko të milionar. Pra aq kosa unë jam me para që propagandoj për transparencë fondesh, edhe për transparencë të mos përputhjeve në rast se ka, atëherë do sigurisht do t'i kthej edhe përgjigje zoti Duka. Po them edhe një herë, ka një kosto të caktuar për persona atje, dhe sigurisht në qoftë se do të hapësh faqen tonë zyrtare, do të shikosh se sa është kosto për person dhe se nga kanë ardhur ato fonde që është përballuar kampi veroriale. Dhe jo vetëm kampi veroriale, po ata që kanë detyrë unë skuqom. Të lutem, një sekond. Unë ose tre kam bërë disa amende në konventin kombëtar zgjedhore të datës 34 dhjetor, që sapo lan pas, unë personalisht jam marrë me disa ndryshime në statut, sigurisht ku jemi konsultuar edhe me institutin e NDI, dhe kam, le të themi që kam prekur edhe çështjen e një sekond të lutem, më lutem ta përfundoj se më pyetë. Këtyre Zoti Duka, lutem. Po tani po flas për LSI-n, po flas personalisht kam propozuar disa ndryshime në statutin e Lvizjes Socialiste. Jo, lërë statutin e Lvizjes, bëhet vetëm financimi. Në fushat e përket financimit që janë të partisë dhjetore. Nuk ka fushave? Si nuk është në fushatë? Nuk është në fushatë, zoti do ta thjesht tani po flas. Kam propozuar disa ndryshime të cilat të cilat miratuan në masë që nuk i propozon ndosh për Lvizjen Socialiste për Integrim. Transparenca e fondeve ishte absolutisht një masë, jo vetëm u miratua nga gjithë delegatët e konventës Lvizjes Socialiste për Integrim. Në platformën politike të Lvizjes Socialiste për Integrim janë shumë të rregullt, qoftë me pagesën e kotizacioneve, qoftë me donacionet që dhe valorë dhe përse së të lidhur me raportin e punës të osida. Ju dhe në të putet për shumë se Blendi, diçka të një të përmbyllë. Blendi të lutë, diçka të përmbyllë. Një pjesë e asaj që unë propozova në konventën komtare zjedhore, ishte që jo vetëm për aktivitetet qëndrore të Lëvizjes Socialiste për Integrim që konsiderojnë aktivitetet më dha, por edhe për aktivitete të veçanta dhe tepër të vogla, qoftë edhe mbrëmja e vitit të ri që organizohet, po të marr rastin konkret, me të rinjtë e Lëvizjes Rinore për Integrim në Skrapar, është absolutisht e pasqyruar si pjesë e fondeve të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Po fonde të lidha, po fonde për lobing, po sin 3000, çfarë problemi? Ne organizojmë periudhën e fushatës së dorë. Ja, është një problem. Po nuk ka person në rrugë pas kujtës, siç ne kemi propozuar. Nga pse shqiptarë kur tregojmë këtë histori? Dgjoj, të lutem. Ora, ky problemi që diskutojmë është pikë kryesore transparenca partive. Po nëse kemi kaq transparent, po pse kodja percepcionit të katastrofës financiare? Po lihet se dashur fishja e saj. Korrupsioni
korrupsioni me tendera dhe krimi organizuar, narkotrafiku, po e mërë politikën shqiptare. O e në paguan ti kotizacion për partim të ndër? Sa e paguan? Paguan 50 lekë si punë. Shqivon, pushatat me pare gjepi dhe njësë. Jo, një sekundë, të lutëm, jo e nuk kotizacion për pare gjepi, po propagandojnë për transparentë financiare i partijet politike, dhe minimalisht nuk keni një, nuk keni një, është e vend nga parti Lvizja Socialiste për Integrim që ka transparentë financiare të dhe për i mushi me në shqiptarë që ka transparentë, për nuk ka pra, nuk ka pra, se të është e vërtet. Sepse në qofë se kjo është problem, është problem, sepse paraja më e madhe nuk deklarojë. Qëfar propagandon ti dhe qëfar akuzon ti ku nuk i ke vetë, ti si parti politike? Këtë momenti kur një parti, LSI, PD, PS, kush dush agraria, bën një konvent, pallat kongreseve, mos çuditë njerëzit, këtë të bëjmë neve. Zogaj, ne nuk e çuditim, nuk e çuditim. Kur deklarohet për 5 lekë shkojnë burgë që deklarojnë. Zogaj, Zogaj dhe Luarasi, tani po zgjat më kot. Zogaj. Mos u merrni me këtë ditë, as votojmë këtë. Nuk gjithë problemi, jo nuk gjithë problemi. Zogaj, se ju keni nxjerrë argumente për pasardhë këtu. Problemi është gjithë se ne 5 miliardë.